nuk na pengojnë. Pra të nderuar miq, unë kam shumë miq të krishterë, bile priftërinë, kam motra nderi në Prizren, shpesher takohem me ta. Besoni që kur njëherë nuk kam hasë me mashajt dikush, Allahun dhe pejgamberin. Madje as na, ajeti kuranor thot mos jashani zotrat e tyre, sepse ata jashajnë tandin edhe ti je mëkatare. Prandaj unë kur nuk e fyej, sepse na e kemi pjesë besimit që Jezu Krishti, Isa a.s. është profet, edhe është i pagabushëm, na ashtu e besojmë, sifatet e profetëve janë një prej tyre ismet i pastër që nuk gabojnë, që nuk bëjnë mëkate, se me gabu në punët e ditës, normal që gabojnë, po nuk janë pa mëkate. Kështu që ju preferoj, kur të hapen biseda që shtu hyse që ta shajnë profetin Muhammed, kadal hekni. Njani tha jo seksist, jo ato këta, sepse problemi është e hadithet, nuk është problemi të Kurani. Dhe neve, Kurani është që na bashkon. Na i kemi 5 gjona që jemi kombi musliman. Apo që i thot profeti ummeti musliman. Ummeti musliman, do me thonë, i ka disa elemente të identitetit vetë. E kemi një shahadet. Ka të shkon në botë. Eshhadu an la ilaha illallah. Eshhadu anna Muhammadar Rasulullah. E kemi një namaz. E kemi një selam. Ku do që shkojmë në botë, në Afrika, në Amerika, në Azia, në gjungël, kur themi na selam aleikum, kjo është pjesë e identitetit ton islam, ummetit ton. E kemi një lexim të Kuranit. Në krejt botën, leximi i Kuranit bëhet i njëjtë. Aty këtu del ndoni, si me thonë, ndoni e i ktheva. Mos ma merr qikën time. Aty këtu e kemi ndoshta dialektin pak më ndryshe, kemi një namaz, e kemi një qabe. Na nuk bon me u përqa, por janë qëto hadithet e rreshme, që për fat keq disa hoxhallar ende i besojnë edhe ende i flasin, por ata janë pakic, por librat, literaturat islame janë krejt ndryshe. Esselamu aleykum o canım. Aleyküm selam Sevgül, nasılsın canım, ne var ne yok? İyi Becer, iyi. Siz de iyisiniz inşallah, nasılsınız? İyi elhamdülillah. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Eyvallah. Jeton mirë, rahat inşallah. Mirë Sevgül që po kalojmë që shtu na shkoj Ramazani kësaj here, po mendoj se mas shpejti ka shku. King, faleminderit. Jeta po kalon. O canım, mas pari komplimente, për ndryshe une po shefi me qeth edhe me qeth zemër po të ndëgjoj, dhe me thonë ka shumë aty analfabeta që po lidhen, edhe që s'po ju ngjojnë, kush jeni edhe tek jeni, edhe kur po ju shajnë se une s'di mu lidh me që as po muj me ju qudë dhurata sene. S'ka det. Po dis. Hiç mos tani, se je rrim në TikTok, se përdor shumë për sa Po, se nuk di, se kisha lënë as pak, edhe shumë, edhe ndërkohë kur po dëgjoj do fjalë të banale sende, une vetë po ofendona se une po ju ngjo, kush jeni, tek jeni, Iqbali kur ka knu me vylytë në Prizren, s'ka pas njeri tjetër. Zani Iqbalit u dëgju kamos në për Prizren edhe në për rrethinën e Prizrenit, une po folisini prizrenjake. Po, faleminderit. Une nuk po të njoh drejtë me thonë, po më vjen mirë.
Jo, unë e po ju njoh shumë mirë, e për ndryshe këtij zotries po du me ju kthy me profesion jam përkthyese gjuhës italiane, pak pari çike deshta mu lidh bashkë me to edhe që bojke kunder islamizmit që i folke, masi këta qaq, më falni tash unë pak po i politik edhe Gana religione, masi na islami që janë terroristi, qysh po na thirrjen? Po, paraqesin. Po, se une, në 2008, kur Vjoca Osmani ka qenë përkthysja e Fatmir Sejdiut, une jam qenë përkthysja e generalit ton, tash të s'po ja lo emrin cili ka qenë, kena pas bon stil një briefing për me realizu situatën e Kosovës. Po do mu qfry, apo më kupton, ka që po ndjen inati që po ma prekin fejen, që edhe pak para i tipi që tha islamizmi, do me thonë, për mëson vetëm me dhuna, Sevgül, shiko ku është problemi. Profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e tij, na ka thënë, ka me ardhë një kohë, kur islamin, fen, kanë me lexu, Kuranin kanë me lexu sipërfaqësisht. Kuranin sipërfaqësisht nuk mundesh me lexu si roman, po veç sipërfaqësisht edhe ka pa aty shkruan diçka dhuna, duhet mi bë çështu edhe veç sipërfaqësisht. E dyta, thotë dietarët, hoxhallarët, ata që flasin për fe, ata kanë me vesh mantilin e gënjeshtrës. Do me thonë, nuk kanë janë kallëzu të vërtetat njerëzve. Qysh nuk po ja tregojnë? Dhe e treta, fen kanë me interpretu ignorantët. Prandaj, une këto e pres prej muslimanve, sepse krejt na nuk jemi dishëm. Ama, kur të vjen ty në këtu një krishter, që nuk është i krishter, unë ta garantoj, sepse i krishteri... krishter, ama ti mos e akuzo diçka që s'pe Po, jo, i krishteri mirë, prifti, që është në xhami, në kish, a i kur nuk ta shan fen, as Muhamedin. Po këta janë një grup që shtu amatera që dojnë mi përqa popullin ton shqiptar përmes fes. Mirë po, sundimtarët gjithmonë perandoria romake, bizantine, persiane, osmanlinjet, krejt këto perandorit kanë pas për qëllim okupimin e vendeve dhe fene kanë përdor për interesat e veta. Dhe pastaj, një pjesë e popullit ka thënë, ua, po ko ka e pastër kjo feja islame, po qenë ka e mirë, po pas ka mëshirë, disa e kanë marrë me dëshirë, disa e kanë marrë me dhunë, ndoshta. Po me dhunë, shiko, me dhunë, nuk mundi unë e ty me thënë, Sevgül, merre, s'ka shansa, ti e merrish edhe e gjuish. Por edhe s'mundi ty me ta marrë qatë shaforen me dhunë, ose qatë gjemperin, s'mundi me ta marrë me dhunë. Sepse ajo dhuna shihet, a në realitet është në brendin ton, realiteti, a dune me pranu diçka, nuk du. Prandaj të krishterët që janë fetar, që janë të shkolluar, që janë të devotshëm, ata nuk i bëjnë këto për qamjet. Po, a peshe ma në fund sa ti e turke që t'ka pagu Turqia. Po, ani bre, shka me bo, folni sa doni. Edhe Sultan Sulejmani ka pas shumë faj edhe nere edhe me qato po i dhnona. O gjana, fakti gjallë, une për shambull jam me Ramazan, kjo është fakti gjallë edhe punoj me italian, me krishter, edhe shumë i du italian, edhe shumë i res. Italian i du ma ekstrem, jetoj Belgjik, ama italian ti du shpirtin e japi për italian, ti që tha e ti, a një njeri kuro religios e pranon edhe respekton religionin ton, më kupton. Une kur jam me Ramazan,
une kur jam me Ramazan, une rogën e marri, ama une edhe ditën e marri ma pagojnë, a ditën që s'kum hangër buk për shembull. Që Sami. E po, shiko, për qëtë arsye, një musliman mundet me jetu me një shtet, ani që nuk është shteti me fe, islame, por ka drejtësi. Një musliman, një person sukurune si ti, ani pse jemi këtu 93% shtet musliman jemi, me përkatësi muslimane, por nëse nuk ka drejtësi, nas mundemi me jetu të lumtur. Prandaj, mbi të gjitha, si ka thënë edhe Platoni, apo Aristoteli më zgabofsha, është shteti i drejtësisë. Platoni, bravo. Drejtësia është mbi të gjitha. Nëse ka drejtësi, ka edhe Zot, ka edhe gjitha në atë vend, të ai personi i cili ka drejtësi. Ai ndoshta një kohë thotë unë si besoj Zotit, por nëse është i drejt, i sinqert, i mirë, ai herdo kurdo ka me marrë hidajetin e Zotit, udhëzimin. Po une a di qka, une rallë po dalë edhe i dur njerëzit, a di edhe i kuptoj kapacitetin e tyve dhe tash, valla une s'po mundi me ranë kapacitetin e tyve, po dëshira e me madhe është mi ngrit pak, me i bo vedishëm, sepse shiko, truri njeri ju, tash po kalojmë pak në psikologji, është 15% është vetëdia, 85% është nëndia. Tash, sa ma i vogël që është fëmia, është i vetëdishëm. Është i vetëdishëm, fillon mu boj vetëdishëm. Mirë po, kur na rritemi edhe nëndien tonë atë fetratin, atë të shmërin që na ka falë Zoti, e zhvillojmë, e ngrisim vetën, kalon ma shumë të vetëdia. Edhe qka? Kur jemi të vetëdishëm, kemi qëndrim, kemi respekt, kemi dituri, dim si me udheq jetën, dim kur mu nervozu, dim kur me shajt, kur duhet, kur s'duhet. Pra, është me rëndësi që unë qëllimi jam i jetës, është si psikologe, si islamologe, si person që kjo thjesht ka jam, me ngrit vetëdijen, me ngrit të vetëdijen të populli im Dardan. Unë nuk thom shqiptar, Dardani ka qenë Kosova. Prandaj, krejt janë Dardan, edhe Turqit, edhe Boshnjakët, edhe Romët, këtu kanë lind. Zoti e ka caktu që në Dardani me linda i Romi. E unë s'munde me thonë që, valla, na jemi shqiptar, oj zoj, shkotin në Durrës, verën e kalume krejt serbisht po flasin. A e dini që Enver Hoxha i ka shqiptarizu me zor me qindra mija sërbë. Sot, shko në Shkodër, flasin sërbisht. Edhe kjo është një realitet, po na nuk duhet me këqyr se qka jemi me komsi. Okej, je shqiptar, mirë, inshallah bon veprat mira, e ngrit kombin ton, je turke, inshallah bon veprat mira, e ngrit vlerat e kombit ton, po mbi të gjitha na jemi Dardan. Para arsi jem edhe ti që je turke, po s'ke lind në Turqi, po ke lind në Kosovë. Para arsit e tu janë i lirët. Tash baba stërgjyshi janë Dardanët. Stërgjyshin e ku pas shqiptar. Po pra? Unë vetën si një shqiptar. Mirë se erdhe tigër. Edhe unë s'muj me thonë. Asalamu alaikum. Mirë se erdhe. Mirë kemi kalu. Sot është dita kur është plagosi Imam Aliu. E pak normal, po duhet me përkujtu, me lexu diçka e tjera. Mo vetë disu. Unë marr shembull du me ti Allah që të kamon këtë sabër me i këva. Po thua. Edhe se m'gjyli më mdot. Sabër, ki në kuptoj, du me ati për veti. Po që ishi njerëzit këtu me ato argumente pa lidhje edhe ju me argumente, po puli me smushme. Që shfolin që këtu, që folë do burë, ki him dhe rapor me argumente. Ashtë nuk do me të folë, mëre.
Nuk po ke me dhënë argument që nuk po ke me dhënë. Momentin kur e tregon argumentin, ai e din përgjigjen, edhe sidomos kur hin në grupe kësi lloj njerëzish, ata komplet të gjuhën për mos me mund me tregu argumentin. Ja kom mësu në moti këto fillët, po kom durim deri kur të ma shanë mu profetin edhe Allahin me njerë aty mos se farë. O Gjanëm, vetëm falë, o vlla, vetëm falë, vetëm qëtu po të me dërhy, vetëm pak, më falë, pse para luftës, si cila gjyshja jonë, ose si cila stër gjyshet e tona, nëse nona jeme se ka bajt, o dimijat, ose shami, pse mas luftës, na ka që bunëm civilizum, ka që na e harum të kalumën tonë, ka që na e pe urem të ashtë jena bo islamofobista, derin dje, na jena kon një që ata njerës që kena pas shamnijan, që kena pas dimijat, që s'kena dasht mu pa trupi jonë, që s'kena dasht mu, e sot, kretë, si ana Dardanijës, si ana Dugagjinit, si ana Prizrenit, po thom, pak Prizrenin, do me thonë, ka opoja knena, muj me thonë, janë 50-50, ama ata tjerët kretë janë bo, kishe na kush jena, a fakt kërkush nuk janë, se Italian, une po foli realitetin se une që 20 vjet, une punoj me shtetet e jashte, edhe asni do me thonë, këta të NATO-s se kanë pasqyrjan, opinionin e pastër për popullin kosovar. Jo, mazallah. Ama këta mendojnë vetën me këtë culakanën, kishe po bon Hollywood güzelleri. Mazë se shkiet që mund të shkiet kam pas, kur ka ec një shkin, ki pas lakmi me këqyrat shkin, sot s'kita me këqyro, vla. E vërtit. Wallahi billahi taala, edhe shumë po vjenin, shumë faleminderit o Gjanëm, që më pranove që qëtu s'disa veta po më bojnë, s'po m'intereson pse janë bo islamofobiste mas luftës. Po, sepse shumë, shiko, është një teoria paradoksale, i thëjnë, që të kuptojeni, kjo ju tregon krejt realitetin e jetës. Teoria paradoksale, do me thonë, të gazetartë, sa gazetartë e majnë dorën, botë dorën. Dorën e majnë, botën e majnë dorë. Teoria paradoksale, thotë, bone një gjatë mirë, folë për ato veç keq, edhe njerëzit ju do këtë e mirë. Ndërkaq, për të keqen, folë mirë, edhe njerëzve e keqja i do këtë e mirë. Që kjo është teoria djallëzore paradoksale. E paraqesin, për shembull në Big Brother, kush e muri vendin e parë? E muri ai Londrimi, burri me fustan, e muri. Sepse qëllimi është të keqen bone të mirë, edhe ajo e keqja i bëhet e mirë dhe kundërta. Dhe islamofobia, qa do me thonë? Diçka çka frigohesh. Pse fëmija frigohet kur e shet qenin? Sepse e hanë qenin. Por, fëmija kur e ka babën aty afër, ai nuk frigohet, po e ka babën për dore. Dhe në gjitët e babaj vetë edhe nuk frigohet. Pra, fobia është diçka çka nuk e din, nuk e njeh. Dhe njerëzit nuk po e njohin fen dhe po krijojnë fobi. Ndërka që italianët, që po thu ti, gjermanët ata nuk kanë fobi ndaj fesë islame, sidomos mas rastit Palestinës. Krejt bota u qu, sidomos me rastin e luftës tash që po bohet, krejt bota e kuptun kush është islami e libit. Gjorgjina ka thonë, kryeministria italian ka thonë, mos gabon Benjamini, ai mu paraqit të na në Itali, se ai është,
Qysh me thonë Shqip, unë me Shqipë. Skande. Kryeministra juaj, bravo i koftë, ajo po punon shumë bukur, mashallah. Ajo është Assassino dei Bambini, io lo metto subito ajo është Assassino, do me thonë ubica e fëmijëve. Unë me një herë është në Burg. Po, ja ka ndalu. Balla veç po të një pyetje dhe për ta që më stupi kohë. Po, unë. Pse këta lidhën 1-2, na nuk jem arab, po në Shqip, na jem të qëni, po në Shqip. Çka ky ma bën? Sepse po frigohen në fesë islame. Për mua, Sepse i ka kap friga, ku gjo tjetër. Jo, edhe këtu përshon shumë TikTok që thonë, nas jem shqiptar, muslim, diçka, kapën me këmbë me fe. Unë për veqe, ajo më budal, ajo migrant, ajo shka druni, me veti kushën e paspor jam fë musliman. Kombi se për bënejq. Apo të me të prej në fët, prej, që jam musliman jam. Edhe u kry ma veqe. Po, shiko Ballisti thot, sepse islami filloi ta sulmoj identitetin shqiptar. Për shka numron ti identiteti shqiptar? Ballisti. Unë e mendoj pse sulmojnë, do me thonë pse frigohen. Frigohen se unë e thash ymeti musliman. Jam prej musliman, alhamdulillah, apo zot të thonë kovi njëm shqiptarën e. Ok, kombe gjim që jam shqiptar, ama për mu mas pari e peja. Une nuk jam shqiptare, une jam albane. Alhamdulillah musliman jam. No, une kur shkoj në për konferenca kur shkoj une u thëm I am Albanian. Kombi jem nuk është shqiptar. A do të me thonë jam musliman, alhamdulillah, a më thonë që unë jam shqiptar. Ok, shqiptar. Shiko, une jam shqiptare për shqiptarët. Jam Albanian jam kur shkoj jashtë Kosovës. My religion is Muslim. Edhe mburëm me këto. Feja jeme është islame. Une jam muslimane. Islam is my religion. Kjo është mirë po, shiko, për mu nuk është as feja, as kombi, nuk duhet mu krahasu. Janë sukur kur ta pyesish një fëmin, apo e don kombin, mamin a babin ma shumë. Por, qysh kanë thonë të pare tonë, pa dhe nuk ka fe. Kosova, Dardania është edhe shqiptarve, edhe turkve, edhe romve, edhe sërbve. Shqipëria gjithashtu është edhe shqiptarve. Shkonin në kufi Shqipëria me brodin, me brod. Brod është në Dragash. Aty ka tundi brod, edhe në Shqipëri veç e kalojnë kufinin me kuaj, edhe komplet ajo fshatja e qyteza flasin sërbisht, bosanski, goranski, flasin. Në Shqipëri, edhe e din Shqipen, edhe komplet gratë e ati vendit malor që është ati qytetit, që janë kufi me brodin e Dragashit, martohen, i japin qikat, i martojnë në brod, se brodi është i Kosovës, kushtet i kanë matë mira, po flasin bosanski. O njerës, kuptojeni se me rëndësi është adheu, pa adhe nuk ka fe. Se ti nëse nuk e kam une adheun tem edhe nuk kam siguri, edhe si në kohën e Enverojës, ti kanë prish xhamia, ti kanë prish kisha, ani e kanë shqiptar, punë e madhe që e kanë shqiptar. O s'ki adhe, pa adhe s'ki fe, sepse adheu jot nuk t'jep siguri. Prandaj na gjithë, si në Kosovë, si në Shqipëri, a jemi turq, a jemi boshnjak, a jemi sërb, se ka sërb që janë të mirë, na jemi atëdhetar, aj që ka lind, aj sërbi që ka lind këtu në Graçanic, ki me respektu ligjin e Kosovës, se na jemi atëdhetar për që ta dhe kemi dhënë gjak, e kemi dhënë familje, e kemi dhënë shpirt. Prandaj mu nuk më intereson a jeti qfar identiteti ki ti, më prej me e dalojsh vetëm a je kriminel, a je njeri. Sepse njeri ka identitet kombëtar, tradicional, etiko-moral, fetar. A krimineli nuk njef as kombin, as fen,
as kur gjo nuk një, ai është kriminal, që i ka thënë mos më hajde në Itali, se i ti e vrasës i fëmijëve, ati me flamur të kaltërt, mos t'ja përmendi memrin, ati. I ta unë mos më hajde ka thonë, ti e që i uqid, edhe i ka Po, Gurgulica, ja, ma një qka? që për mytë, unë e të Ali Margjoka, unë jam shqiptare, albane, Berisha jam, atë dhetare jam, bitë gjitha atë dhetare, mandi jam muslimane. Të nderuar miqë, jemi të TikToku i vjetër, 93, të i riu jemi 100 e kusur, ju kisha lut, me ka lut e TikToku i ri edhe me ma bo follow, që se doni, se po mduhet me mu bo një 10.000 persona, ju kisha lut, sepse ky TikTok i vjetër është në stagnim, po du me mbyll se sun po i maj 2 e këtë tjetrin e kom ma të regjistruar, veç ja boni follow, ju falenderoj shumë. Të nderuar miq, atje po folin për shqiptari, e na po folin për islam. Kush pyetit ishte interesante, thot i shkaluani, o kry. I tregova zotërisë të Luani burjem gjyshin, së gjyshin e vete ka prej Pukës. Puka e baba i Luanit, krejt fëmijët i ka qonë gjuhën shqipe, as turke, as bosnjake. Por normal, stërgjyshi i vetë prej Pukës ka arë me një fshat, ashtë Reqane, dhe aty u ka asimilu në bosnjakët. R.O.T.10. Pse xhamit Kosovës o xhallarët nuk flasin shumë për Imam Aliun, do të thot veprat e tij ose jeta. Është shumë e vërtet pse nuk flasin, sepse ata frigohen mos po ngritet prej varrit Muavija, sepse Muaviju është ai që e ka mbyt Imam Aliun, nesër prama edhe pas nesër prama, do t'ju flas, dhe se Muaviju, kur ka qenë pushtet si mbret, si halife, ai ka urdhëru që të flitet keq për Imam Aliun. Prandaj edhe shijat, për mos me ahup autoritetin edhe mos me harru kush është Imam Aliu dhe të mirat e tij, kush ka fol mirë për Imam Aliun, cili hoq ka fol mirë, e kanë përjashtu prej xhamisë, e kanë myt, e kanë maltretu. Për ehlibetin edhe në përgjithësi. Edhe u xhallarët e tonë nuk folin se për shembull Drilon Gashi, kur ka fol për Imam Alin dhe për Imam Hysenin në xhami ka pasja 200-300 veta për Çerbelan, kryetari i Bashkisë Islame në letrën e përjashtimit nga puna, i ka thonë pse ke fol për Çerbelan e Imam Hysenit, kjo nuk është tradita jon e sunive. Që do me thonë se Imam Aliu ka pas kundërshtar me njëherë mas kohës profetit, sepse i kanë bo grushtet i kanë bo. E kanë myt e kanë bo grushtet mas vdekjes profetit. Pra nuk e kanë qu sunitët amanetin, atër s'ka pas suni shia, po jënë da shokt edhe shokte e profetit jënë da prej familjes profetit. E te familja profetit ka pas gjithashtu shok të mirë, të zgjedhur, prandaj na gjithmonë i qojmë selam i qoftë për mi familjen e profetit, dhe shpesh herë përmendim edhe shokët e zgjedhur të profetit, sepse edhe Imam Aliu ka pas shok, por shumë pak. Sa çaq pak ka pas, sa që profeti Muhammed ka mbet për mi tokë, pa u varros 2 ditë. S'ka pas kush me shtin varë, asnjë shok s'ka ardhur me ia fal xhenazën. Pse? Sepse ata kanë shku me i bo grushtet, me zgjedh khalife e Bubekrin. Dhe kretë këto gjanat janë përzime në histori, janë ndarë në 2 tabore, shijat edhe sunnit. Mirë po, kur s'ka pas para islami, para vdekjes profetit s'ka pas sunni shia. Veç njëre ka përmend Imam profeti Muhammed, se po folin ata për kombe, për gjuhë. Profeti Muhammed veç njëherë i ka thonë, ja Ali, pas vdekjes teme, pas amshimit tem,
do të ketë një grup të cilët do të pasojnë ty. Ata janë pasuesit e Alis, Shiatul Ali. Dhe nuk ka pas Sunni Shia, veç ka pas Kurani edhe familja e profetit. Po mandej, kur i kanë bo grushtet dhe ja kanë marrë khalifatin Imam Aliut ka met një njeri i thjesht. Ndërkaq ka qenë një njeri i thjesht, ka qenë bunaret, prej një burr shteti që kanë zavend si profetit, po jo profet s'ka qenë. E kështu që për qëtë arsye nuk flasin, sepse Muavija i ka mbyt, i ka masakru njerëzit kush ka fol për Imam Aliun mirë. Vetëm keq kanë fol, prandaj edhe e kanë myt. Si kur shembull, po fiton Miloševiqi, po e myt familjen e Adem Jasharit, edhe po fiton, aja është mbret Miloševiqi, edhe ai çka i kishtë thonë për familjen e Abdul Jasharit, a kishtë thur lavdat? A kishtë qenë legendare familja Jasharit? Jo, kishtë me qenë familje terroriste. Por familjen e profetit nuk kanë mund, do me thënë, edhe pse ata kanë fitu, janë kanë mbretër, khalifet ja kanë qelë rrugët e mbretnerve, Ebu Bekri, Omeri, Osmani, mandej kanë ardhur Aliu, mas Aliut veç 5 vjet ka qenë khalife. Po tani jetën ai ka qenë imam. Imam është me rëndësi, halifet që ka e zgjedhin njerëzit s'ka rëndësi. E kështu që atëherë ka sundu Muavija dhe i ka thënë mos gabo, i ka ne që ka përri këtu. Jo me pati po folim për fe dhe për kom, na jemi Ramazan, na po dojna me fol dishka për fe, për histori, edhe për fe në islame. Edhe pse ajo po fol ajo, po dina e qika mashallah Turqelika. Hajre desin qok. Turgaj Kamiri, faleminderit. Sana da, Allah të shekir edere. Kështu që për këtë arsye s'kan fol hoxhallar. Dhe janë da mandej në Sunni edhe Shia. Kur janë dalë Sunnit janë da kur kanë dalë me emër Sunni, ehli sunnet. Do me thonë, ehli sunnet në Kuran nuk ka, po ka vetëm ehli bejt. Dhe kur është bërë një luftë shumë e madhe, para se mu bo khalife Imam Aliu, Muaviju ka bo luftë, s'ka dash me ndëgju fjallën e Imam Aliut, e ka prish komplet fen, atje në Siri ka bo hareme, e tjera, e kështu pra. Dhe për çet arsye nuk e përdorin, nuk e përmendin Imam Alin. Se tutën mos po qohet prej vorrit Muavija, e pi shan, e pi myt, e pi masakron. Po, elhamdulillah, pasusit e ehli bejtit, shiat, sidomos në Iran, në Irak, në Arabi Saudite, ata gjithmonë janë kanë të sulmum, bile xhamiat, pasër mos u kesh. Po tutën po qohet Muavija prej vorrit edhe dhe pse po folni mirë për Imam Aliun. Edhe është një tjetër send, Baser, është një tjetër send që është një tjetër gjë që ata për shembull kanë mësu, kanë shkrujt libra për Muavijin ma shumë se sa për Aliun, për ehli bejtin s'ka asnjë libër s'kanë shkrujt, shkonin panair, nuk kanë libra për ehli bejtin. Alina që pak tash përgjigjem. Dhe nuk ka libra. Dhe ata tash këto gënjeshtat e veta me arzu për toke se kanë kollaja. Su kur ti për shembull që e don shumë ehli bejtin edhe del dikush thot jo valla ehli bejtin ton që ti e beson rren është. Edhe në është shumë vështirë mos me pranu si rren qose është. Prandaj edhe te sunitët e kanë këtë problem. Faleminderit Baser. Për natën e Kadrit, selam aleikum motër, faleminderit Baser, çka pyeti ky, për natën e Kadrit, do me thonë kur është, nuk dihet tamam, profeti na ka tregu që 10 ditët e fundit të Ramazanit duhet me kërku natën e Kadrit. Do me thonë, dikush janë nis prej 19 ditë, se Ramazani nuk i ka 30 ditë, po i ka 29 ditë. Dhe
19, 21, 23, 25, 27, këto janë qëto netët teke të Ramazanit, ku du të me kërku natën e Kadrit. Por nëse dilni jashtë në borë ose në balkon që ose jeni në banes, gjdo natë dilni jashtë edhe shikojeni e ka një atmosferë pak ma e butë. Kur nuk ka qenë nata e Kadrit një grica e madhe. Gjithmonë e ka një pohi të lehtë, të butë, një do lëvizje të gjetheve. Dalon ajo nata. Ajo natë dalon prej tjerve, po lumës aj kush mundet me dalu. Dhe në këtë natën e Kadrit, sa ma shumë falni namaze për natën e Kadrit. Vendosa me falë ka dy rekat, sa të mundesh. Për natën e Kadrit edhe me lutë Zotin për krejt dëshirat, sepse me ta ndryshu Zoti jetën, natën e Kadrit për tanë jetën e kitë ndryshume. Dhe e falë një rekat, një elham, 3 kulu vallah. Kështu pra është. Turgaj e kam mësut vërtetën, elhamdulillah. Shikoni edhe ju, miqtë të nderuar, tashma është bota internetit, tashma nuk duhet me pas frikë, duhet me këtë dëgju për ehlibetin, që është rruga e drejtë, është familja e pejgamberit, të gjithë kanë ra shehit. Nisoj si kur këto partitve, Adem Jasharit shkoj familja, qëfar dredhina ju kanë bo send, disa janë në përburgje, disa janë në varë, e tjera. Dhe tash e ke kuptu që e vërteta është e ehlibeti, se pejgamberi ka thënë, po ju lot 2 sende që nëse dëshironi të jeni të shpëtuar, ato 2 sende janë Kitabullah ve Itretu Ehlibet, libri i Zotit dhe familja e profetit. E familja e profetit është për të mirë, është mrenda në Kur'an. Edhe tash ti, Medina faleminderit, tash ti për shembull tash nuk e dëgju kur për ehlibetin, edhe Zoti s'ka me të pyet se ç'të ka ardhur ditunia, s'ka dal dikush si Iqbalja kështu me rreziku, se unë ja do të vërteta që po i tregoj, mos kisha jetu me këtë shtetin demokratik, po me shtetet me ekstremizma sent, me siguri mu më kishin likvidu, apo kupton. Ta bo po këqyrin, jo po ma fshin YouTube-ën, jo të Facebook-a, 2-3 Facebook-a, mi kanë unë prap i qeli, se kam problem. Edhe YouTube-ën me ma mshel, punë e madhe. Unë e prap e qeli, po nuk është puna pse kum përdor Beni Izraile disa herë, për atë arsye, ka dalë, ma kishin mshel, kanë mendu se kom folë për Izrailin, ajo është ajeti kuranor Beni Izraile, ata tak ma kanë mshel YouTube-ën. Një jena në gjami ponim keret, ani shumë mirë, sa mirë. Kështu që kjo është puna pra. Ehlibeti nuk ka njohuri dhe nuk ka njerëzi që nuk frigohen me tregu të vërtetën. Veç për ehlibetin shumë pak din edhe thënë na e dojmë. Valla me ma dasht dikush babën tem, edhe me ma myt babën tem, s'po di une pasarësit atynve që shmundin me dasht. Por historia nuk bën neve me na nda, historia nuk bën me na përqa. Na nuk kemi gjykatës, Allahi ka dash diçka, ai ka me gjyku. Allahi thot njerëzve që janë besimtarë edhe kur gabojnë, ja shlyn gjunahet. Kur është besimtar, edhe kur bën ndaj gjuna, Zoti ja përmison, ja fsheh gjunahet. Kështu që unë për veti nuk pajtohem që janë ja do disa grupe ekstreme të shijave, të cilët e shajnë Hazreti Aishën, e shajnë Omerin, e Bubekrin, se nuk kemi drejt, na nuk mundëm unë qysh mundëm me shatë dikant që është i vdekur edhe që e ka da bukën bashkë me profetin Muhammed.
ku mundëm unë më kanë gjykat se e tymbe, njerëz, Allahu pja fal njerëzve thjesht, e lene ma njerëzve që kanë nejt me profetin Muhammed. Çdo kush, mëshira e Zotit është e madhe. Unë s'po them që s'kan gabu, kanë gabu. Në Hazreti Fatimën ka gabu Ebu Bekri. Po, inshallah Zoti ja fal, ama nuk është e jemja me urrejt, sepse Zoti thotë e njerëz, mos futni urrejtje në zemrat e juja, sepse unë e kam vendin aty. Nëse ju keni urrejtje, ka me dal prej zemrave t'juja ka me dal Zoti. Prandaj, leni vetëm Zotin, jepni dashni, çdo send që ka ndodh, ti mendon se është e keqe, pa ajo është mësim për ty, se për ndryshe, nëse nuk ish ra shahid, Hazreti Fatimja, Imam Alia, Imam Hyseni, kur I thot Jezidi, thot, bajaki popola e Turkjati. Kur I thot Jezidi, I thot, o Hyseni, ose keme më pranu me bejatin tënd, ose keme më pranu, keme më dhënë besatimin, ose fundin e ki. Edhe Imam Hyseni dyqysh u detyru, I tha, kështu tha, nëse ka met feja në durët e tua, feja gjyshit e në durët e tua, ona asaj feje po I tham lam të mirë. Që do me thanë, aje sa familjen e tjera, edhe ikin në Qerbela, sot ku e ka varrin. Kështu që nuk e lejoj feja gjyshit vetë me met në durët e Jezidit. Ta këshyri këtë TikTokin e vjetër, përndet që po më bëni like, si këta e kanë nisë për... a ka mundësi me jo ndihmu juve pak që ka po folni bre? Na shohin ne si vëllezër toshi, pavarësisht se ndoshta na sa pranojmë këtë gjë, si shqiptar. Pa marrë parasysh shqiptar, aja o krishter, a ortodoks, a o musliman, është vllazri e tyrkëve. E kush ka thon kështu Sevgyl? Kush ka thon kështu? Ka thon Imam Alia. Thot njerëzit janë. Se ka thënë këtë gjë Imam Alia. Po pasha. Erdogani shka ka thonë se për Imam Alia s'poti. Jo, që kjo ka thënë, Imam Aliu që ka qenë dera e dituris. A I thot, njerëzit janë vëllezër edhe motra, ose nga besimi, unë edhe Sevgyli jemi musliman, ose nga krijimi, unë edhe Kalorsi jemi njeri. Do më thënë se kemi fene njojt, po I kemi përbërjen, jemi insan, jemi njerëz. Imam Aliu ka thënë, për ndryshe na nuk jemi bijtë e Zotit, se Zoti nuk ka bij, po jemi bijtë e Ademit, ja beni Ademe, o bijtë e Ademit. Prandaj, Zoti nuk ka caktu 7-8 fe, 4-5 fe. Fet, njerëzit I kanë kriju. Allahu në Kur'an përmend, thot është feja është e Allahut. Mandej na nuk mundem me thënë feja Muhammedane, apo feja kristiane, e krishtit, apo e judës. Kjo është për mendimin tem gabim, sepse nuk krijohet marksizmi e ka themelu Marksi. Leninizmi, izma, themelusit, kur krijojnë diçka, një ideologji, një doktrin, kur të vdes ai themelusi Marksi, ka vdek edhe marksizmi. Vdiq Lenini, vdiq leninizmi, Hitleri e tjera. Prandaj, nuk ka islamizëm, nuk ka musliman. Është feja vetëm e Allahut. Mu më vjen interesant kur muslimanët e kam një kritik, një mendim kritik për hoxhallar, kur mu më vjen interesant kur muslimanët thojnë Isa ka qenë musliman. Është e vërtet, ajeti kuranor shkruan Isa ka qenë, thot unë jam musliman. Ibrahimi thonë ka qenë musliman. Veç pak, lutëm, mos ma me fjallën se
edhe këtu I kam 200 veta, edhe këtu. Ibrahimi thot, ene minel muslimin. Do më thonë Ibrahimi thot, edhe une jam musliman. O zotni, ti je të fol shqip. Kur flet shqip, mos më thuj, unë jam muslimane. Po unë jam e nënshtruar. Përkthimi në Kuranët shqip, e kanë bërë që Ibrahimi na paska qenë musliman I Muhammedit. Jo, more, Ibrahimi e ka pas shëriatin e Ibrahimit a.s. Jezusi, Isa, Krishti, krishterizmi e kanë pas shëriatin e Injilit, ai e ka pas Tevratit, ndërka që profeti Muhammed, Allahu në Kuran thot, unë kam një fe është, një fe. A na që e kemi nda, është problemi janë. E kur thëmë, unë s'jam musliman, unë nuk jam musliman, unë jam e nënshtruar. Kur themi na e nënshtruar, kur themi na, vish pak ta kry, kur themi na jam e nënshtruar Zotit, kjo do me thonë edhe ai Kristi, edhe Gjoni, edhe Filoni, edhe Fisteki, krejt jemi të nënshtruar Zotit. E mandej, çfarë është nënshtrimi? Ai nënshtrohesh ati kryqit, ai nënshtrohesh ku ta di unë, ajo është tjetër, ti e ke kriju. Ama, Zoti veç një feje ka, edhe ajo është feja e paqës. As Islam se ka emrin në gjuhën shqipe. Ti the si Jezusi, do të thënë Krishti paska qenë musliman. Atëherë, në kohën ora 2026 viteve nuk është përmend fjala do të thënë musliman. Një e para, e dyta. Faktikisht. Po do marr vllai se kanë ato janë ato flet për Salomonin e shumë gjëra tjera. Gabim një toni. Jo, si pasun gjithë Mateus, po flet për Jezusin, Allah, po se Po më fal marr shok se nuk e ashtu se bjen në Mateo citon agja për Jezusin tek Isaia 42. Me një gjë po lene minutë se nuk thot absolutisht aty, se I kemi me vërgjene. Atëherë, nuk e ka përmen kun bot, do më thënë pjesën si ka qenë musliman. Tashi, vjen një fe tjetër, mas 600 vjetëve, dhe thot si ka kopju, do më thënë ka morë shumë gjona nga librat tonë, S'po dëgjohet e unë. Zoti nuk është kontradiktor, si kontradiktohet mes vetes vet. Një, vitet numërohen me ardhin e Krishtit. Këtë dim shumë mirë, 2026 vjetë, ma përpara. Pra, dhe profesit si janë plotësu, si janë shkruajtur në librat tonë, janë plotësohen pothuajse të gjitha. Tashi, na vjen një fe tjetër, se nuk du me e kundërshtu, unë me ty jam rregullo I Iqbale, unë e kam problemi me këtë që zoj islamikun, sepse është syni. Ma, thënë se s'ke problem me tërshmar, se pa në shumë më Pa jeti minut, jo, me Iqbalen jam rregullon, por ju jeni të partë si, do më thanë, e shani dhe, do më thanë, të dërguarin e juj, a kupton? Sepse të paktën këto nuk e shojnë. Kurse nga librat dhe referencat e juve si syni, ju e ofendoni vetë të dërguarin e juj. Jo, asha. Këtë nuk e kam kopsetin. Sepse në momentin si ti mund t'i thush dikujt, si t'ka cerë ty aty një diçka, si flitet një diçka e keshe për të dërguarin tanë, ti dush me e kop ma ata si e ka shkrujt. Pra, Iqbalja nuk I beson ato si janë të shkrujtme, sepse kjo beson vetëm tek familjarët e dërguarit. Okej, I libetit, Kuranit edhe I libetit, tamam, okej. Po Iqbalin mundën me akuzun njerëz që s'pe din Kuranin, se Kurani u interpretu në 100.000 interpretime. Po pra, 130 tefsirolog ka, veç të njohtur e pa njohtur. Si ka shumë kontradita.
nëse bëhet në 100.000 në 100.000 Interpretime, po. Shiko, a ka mundësi veç një replik. Ju po thoni... Shkrimin, kur të thot, i kjo është e zezë dhe kjo është e bardhë, ne e dim se që është e zeza dhe e bardha. Pra, nuk është se duhet në i filozofi e male, sikur me hyrë robin paranoji, sikur ka pina i lëndë narkotike, për me umënu me e kuptu se që do të tojë e zeza e bardha, se e dim shifë. Pra, këtu të shi, me i këballin unë jam regull, sepse këtë paktën ku beson, e ka direkt nga familja e të dërguar e I pejgamberit, edhe unë jam që aty. Po, bravo të shoft, jem regull, kurse kë si ke poshtet, i ky qëzori, i tu. Unë du gjizjen, shikja, ose vëkull. Unë jam pak ekstremist. Jo, nuk është kjo ekstremizm ose që toni tash ti po këthena. Ti që tha, ka erdh, do me thonë Isaja, a tha na. Mos vëtë të thë. Shikja, Sev Gül, ha. Okej, në regull, Sev Gül Berdaja. Birda. Okej, Birda. Okej, në falë për turqizimi jo perfekt që a kuptën. Thjesht, përhesëm si turk, po... Si jam... Dëllë dhe Shtefan. Unë jam ekstremist. Unë du mi morë gjizjen krishterve. Du me apliku surën 9, ajetin 29, du me apliku në. Okej? Nuk ka poshtet. Të shty, ku është problemi këtu? Së është problem këtu? Apo ja? Ama, veç pak. Kush i ki? Toni është aty po mdokët. Shikoj islamik, për gjizja, Sevgül, gjizja është taksat. Gjizja, për shembull, nëse kanë jetu 10 familje jevreje me një shtet ku 100% janë musliman dhe ligji i hynor i Zotit thot, ti si musliman që aty më ven 10 familjeve kim ja dhënë sigurin, kim ja dhënë kishën, kim ja dhënë sinagogën, do me thonë, gjizja nëse une si muslimani kom dhënë taksën për shembull në vit e kom dhënë taksën për shembull po themi hajde 50 euro në vit, krishterët e kanë pas me dhënë taksën 100 euro. Pse? Sepse ata janë konë pakic dhe kanë pas ma shumë obligime shteti për mirujt ata. Janë konë të lirum prej fëmijët e tyre prej ushtrisë. Në që se kanë dasht, i kanë dhënë, se o konë puna 100% musliman. Mandej, mirë po, nëse nuk e kanë dhënë, do me thënë nuk e kanë respektu shtetin e vetë. Dhe ka pas prej atyve që janë konë problematik, ka pas prej atyve që janë konë problematik, edhe jo vetëm të krishterët edhe jevrejt, po edhe muslimanët problematik, që nuk i kanë dhënë taksat, nuk i kanë respektu ligjin e Zotit, sheriatin, edhe ata i ka gjetë njësoj si këta krishterët, si t'jevrejt. Mos u kapni për këtë gjizjen se sot s'kemi gjizje. Për shembull, indjeri Ayatullah Ali Khamenei në Iran ka bë modifikimin e këtij versetit kuranor. Në Iran jetojnë 8.000 deri 15.000 jevrej. Jevreja, jahudi. Do me thonë as 0,0001%. Mirë po, i kanë edhe të krishterë. Unë kur kom shku në Iran, të krishterët në xhamia i kanë pas fotografit. I thëshëm, çka janë këta? What are they? Ata tha janë dëshmort, janë shahidat e Iranit që kanë luftu për me mbrojt Iranin. Që do me thonë? Ti ku jeton në atë vend, nuk ka lidhje a je musliman, a je krishter. Ligji ty duhet me ta siguru qatë jetën. Po, okej, vetëm pak a i dul vetë, ma mirë që dul se tankon ka folë, tash unë e po du mja dhëmë përgjegje. Dhe,
Dhe ligj që tha Zotnia, tha na e kemi vitin e Gregorian. Vitin Gregorian ta ka dhënë Papa. Papa ka qenë jo për shkak fesë, nuk e ka themelu atë vitin Gregorian për shkak fesë, jo që ka qenë fetar, po për shkak Vatikani, e kanë po numërimin edhe Vatikani e ka Dhetis. Do më thënë, nuk u ka caktu viti Gregorian që kur ka lind Jezu Krishtin. Ndërkaq, te muslimanët, kur ne kemi vitin kalendarin islam, hijri, persianët e kanë kalendarin e tyre, tash e kanë Sultan Nevruzi. Persianët. Tash, na si musliman, këtu po jetojmë Kosovë, na deshtëm zdeshtëm, jemi të lidhëm e kemi kalendarin Gregorian. Sërbët, neve na kanë nalë ditën e gjumon, na kanë hek prej pushimit, na e kemi ditë feste. Pejgamberi na ka thënë dita e prente është festa e javës. Por komunizmi neve na kanë dalë, jevrej nuk ka pas të shtunën, po edhe me pas jevrej, edhe jevrejve ja ka dhënë se ata e kanë të shtunën jevrej, edhe krishterët e kanë të dielen. E na musliman që jemi 95%, na se kemi këtë drejten me pas të premten. Të premten se kemi ditë pushimi. Prandaj, mirë po në shtetet islame, muslimane, atje e kanë kalendarin hijri. Kjo është gëzimi më i madh që ka qenë, sepse me një Muharrem të vitit të parë, hijri, profeti Muhammed ka themelu, paqja e Zotit qoftë dhe familjen e tij, ka themelu shtetin islam. Dhe na e kemi këta himnin ton, Tala'al badru alejna. Kjo është gëzimi jon i madh. Mirë po, çka me bo? Na po jemi këtu në Evropë, i kemi disa drejta, mirë, nuk është keq, është shteti drejtësisë, po mundohemi me qenë, por njerëzit e tjerë të cilët janë pak ma fanatik në fenë e Krishtit, ata najherë qështu, jo anena, jo knina. Ju lutëm kaloni knej se po e nali, ju lutëm të gjithë që jeni 112, kaloni te TikToku i ri i Gbale Official, sepse po dojna me mbyll kadal se e kam kohën me pregadit një iftar se du të me qu familjen. Ju lutëm i Gbale Official, kaloni po ju presa edhe janë ja do pyetje shumë interesante. Oh, më pështova. E të nderuar miq, këtu kisha edhe pyetje shumë interesante. E mbylla TikTokun e vjetër, inshallah vin TikTokun i ri. E moj. Dikush na ka pyet, e selam, jeshta, selam aleikum, mirë se na erdhe, mirë brama, foti Imam Aliut është më i lartës, pas profetit, po pra, Forca One, për Imam Aliu, profeti ka shumë fjalë të mëdha kalon, dhe në 72 ditë para se me ndru jetë, e ka ngrit dorën para 12.000 haxhillarëve të cilat janë kthy prej Medinës në Mekë, ka qenë haxhillëku i fundit i profetit, në luginën e Gadirit, e ka marrë Aliun për dorë dhe ja ka lënë amanet që ai me udhëheq ummetin musliman. Po jo ajo halife toksore, po halife hynore që është imam. Imam do të thot lider shpirtëror.
Prandaj edhe ka thonë men kuntum mevla fe hadha alijun mevla, që do me thonë kush më ka njoft mua si zotni, si prijes, mevla është fjalë shumë e madhe, s'ka as përkthim të duhur në gjuhën shqipe, kush më ka njoft mua si mevla, si prijes, mas me e keni alijun. Në këtë vendin e Gadirit, lugina apo pelgu i Gadirit, kanë qitë Samart, edhe e kanë bo si kodër, profeti Muhammed paqja qoftë mbi dhe familjen e tij e ka kap për krahu Aliun, kanë hyp nalt, ja kanë ngajt dorën dhe pastaj 3 ditë rresht kanë met në atë lugin duke ja dhënë bejatin, besatimin, sepse bejati është obligative, me pas çdo musliman bejati im ja kom dhënë Imam Mehdiut a.s. Bejati nuk I jepet, si të na që e kanë në përte që I japin shejhut e tjera, Islami nuk e njeh atë bejat, mirë po ndoshta tesavufi e njeh, nuk jam kundër, po kam mendimin tim kritik, dhe 12.000 haxhillar ja kanë dhënë bejatin, burra e gra 3 ditë rresht, jepet bejati, ja qetin durt njëri tjetrin, ja lexojnë unë filan pisteki, është një dua e posaçme dhe ja jep bejatin Aliut, ndërka që gratë për mos m'ja prek durt, unë kom pa rast që shjapin në përteqe bejatin, ja qesin një lloj si peshkiri grave dhe shehu ja prek për mi peshkir durt dhe ja jep bejatin. Ndërka që Imam Aliu ka pas tjetër ndryshe bejatin me gratë, e kanë pas një si legend shumë të madh, një enë shumë të madhe dhe vishin gratë, I shtishin durt në atë ujë, nga 10 ka 15 gra edhe e jepshin bejatin, besatimin para Imam Aliut se La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, Alijen Veliullah, kanë besu që Aliu është I dashuri I Zotit, është mik I Zotit, e tjera, këtu pra vilajeti udhëheqësia e Imam Aliut ka qenë, a je me hoxha me she, unë jam me Zot, me Allah, me pejgamber, nuk jam as me hoxha as me she. Sevgül Birda, faleminderit që ishte të TikTok-u I vjetër, me të vërtetë që në ka një zonjë e kështu e edukuar, e shkolluar, dhe edhe ti e kishe sabre. Dhe bisedu. Kështu pra, edhe shehlirët janë musliman, tarikatet kanë dalë në vitin 1000. Do me thënë tash 1000 si mas vitit ton, do me thënë Gregorian. I pari që ka kriju tarikatin, tarik rrug, ka qenë Abdul Kader Gjejlani. Ky e ka varrin e tij e ka në Bagdad. Na kemi shku e kemi vizitu 55 veta kur kemi shku në Karbela. Dhe do me thënë aji ka vendos bazat e tarikatit. Do me thënë në kohën e pejgamberit nuk ka pas tarikat. Po te sufitët kjo ekziston. Ma shumë merë kohë shumë ja spjegu, mirë po tarikatët asaj kohës kanë qenë shumë Islami vërtet, mirë po teqet kanë dalë për arsye se Allah Rasanada, për arsye se mas luftrave që janë bën në mesin e muslimanëve, edhe në sultanatet e perandoria osmane kanë pas gjithmonë shehin Naqshbendi, ata kanë qenë si sheha që I kanë tregu punën e Islamit e tjera, mirë po tarikate nuk ka pas në kohën e profetit Muhammed, pra është sheriati, rruga Islamit është sheriati që tregon, është shkollë e mendimit që tregon krejt se si duhet me vepru, qa duhet me bo e tjera, dhe kaq pra.
Shiko, shehlerët normal që janë musliman, sunit janë musliman, shiat janë musliman, shehlerët janë musliman, do më thonë janë kundra Omerit, se ato janë kundra Omerit e Bubekrit. Shiko, ajo nasion tash ka shumë persona që janë kundra, po prap na thëmë nuk kemi nevojë me gjyku se shehlerët der tarikatet në Kosovë janë pasuesit e Ehli Bejtit, e pasojnë Ehli Bejtin, nuk janë shia tamam, po ata e pasojnë Ehli Bejtin, ata shkojnë e vizitojnë Qerbelan, shkojnë në Arabi, e bëjnë qabën, e tjera. Dardan shqiptari e pse bani lufta fetare ju, sepse gjithmonë jevrejt edhe në kohën e profetit të veshur me petkën e muslimanit gjithmonë i kanë përqa muslimat, edhe këto luftrat fetare nëse mendon në Siri që janë ba, ajo është gënjeshtër sepse Siria nuk ka shia, as sunia 95%, 90% edhe janë 5% janë Alevi, që shia ka shumë pak atje, por nuk janë ba ato për shkak luftrave fetare, po për shihet për shkak luftrave politike dhe për shkak kolonializmit që dëshiron tjetri me sundu vendet muslimane. Për që ata hynë për qarjet, Hillary Clinton vete ka thonë, we create Talibans, na I kemi kriju Talibanët, dhe kështu me radhë. Ishte temë e bukur, po mendojmë se mjafton, pranoj e kalorsin, besoni mjafton se është, po du me pregadit që fyrin kërkoj falje, se mjaft kemi bisedu edhe nesër prama mundeni me ardhë, vetëm mos t'i mes borxh, po shkruan edhe në Kuran mu vra qafiri. Jo, Dardani shqiptar, nëse edhe muslimani i bën disa punë kundër fesë, kundër ligjit kuranor, edhe muslimani vritet, sepse nëse ke vra të mbysin. Është ai verseti që kanë thënë në surën Maide, ndoket ka thënë i kanë gozhdu, i kanë prej tërthorazi i jahudit, po ata kanë ardhur te profeti dhe i kanë thënë që na jemi musliman, Zoti i thot Muhamedit, paqja qoftë mbi ta, thot këta janë musliman, po ta nuk janë besimtar. Thot ju mund t'jeni musliman, nuk jeni besimtar. Pastaj Zoti për shkak hipokrizisë së tyre kanë qenë të jevrej dhe kanë thonë se pse kanë thënë që na jemi musliman, po kanë pas hipokrizi. Dhe pastaj këtynve Zoti ja ka qenë një smuje shumë të keqe. Dhe i kanë qu pejgamberit, i thot Allahu le të dërgoj në një mal me barinje dhe të pinë vetëm qumsht edhe prodhimet e qumshtit dhe të lahen me qumësht. Dhe pas janë shnosh këta muslimanët që kanë qenë në mbrendi jaudi, pas janë shnosh prej asaj mortajës që i ka kap, edhe kanë mbyt bareshat, barinjet, kanë përdhonu, kanë kryqëzu, i kanë lidhë në përshtylla, e tjera, dhe janë kthy në Medine dhe ka ardhur lajmi që këta persona, pra jahudi me emrin musliman, që kanë thënë na jemi musliman, Zoti ka thënë jo, nuk jeni musliman, po ju jeni nuk jeni besimtar, po ju jeni musliman, po ju nuk jeni besu, ama po thoni që jeni musliman, okej.
Dhe këta jahudit me emrin musliman, këta pastaj vinë prej ati malit që kanë bo shumë trazira, kthehen në qytet. Kur kthehen në qytet, profeti e kupton se këta kanë bo gërdi, jenë shnosh prej asaj murtajes, prej asaj smujës të keqe me zhuga, me send, se janë la me qumësht, kanë hëngër qumësht, dhe pastaj pas janë shnosh, kanë mbyt barinjet edhe mandej Zoti ka thënë duhet mi mbyt, ç'është kanë mbyt. Pra ata i kanë prej tërtorazi, kanë njënën krah edhe njënën kam, edhe i kanë gozhdu, i kanë qitë në kryq, ja kanë prej veshti, çka s'kanë bo në njëjtën mënyrë, si mas Biblës, ata të kanë qenë të jevrej, i ka dënu profeti Muhammed si mas Biblës. E disa tjerë që kanë qenë vetëm, kanë këqyrë, por nuk kanë mytë, nuk kanë përdhënu, ata ka thënë janë të lirë, vetëm duhet mu largu prej qytetit. Pra, kështu është edhe Bibla edhe Kurani, nëse nuk ki hakmarje, ajeti kuranor thot në hakmarje ki jetën, tash mere me mend, dikush me ma mytë mu burrin tem edhe unë mi thonë, okej, se po ta fali. Çka ishin bo? Shqiptarhonja çdo dytën ditë kishin mytë. Pra, a janë to qeta bollu mundu me na pajtu, po nuk është ashtu pajtimi ka rregulla, zotër janë tonë qeta. Ti mundesh me shku te populli jot i krishterë, ama te shqiptarët musliman ka ja do rregulla që edhe na i kemi ato kanunet e tona. Dhe kështu që në hakmarje e kemi jetën. Në hakmarje e kemi jetën, Zotin Kur'an thot. E ma myt dikush burrin tem edhe unë me thënë hajt po ta fali, jo mëre zotni, mundi me ta fal, po pasi që thot Zoti, ma mirë është për juve me fal, po njëherë duhet mu konsultu se pse ka bo qysh mandej me bo kompenzimin. Jo, për shembull, ja myt dikujt burrin, metet gruja ve me jetima edhe kjo pe ja fali. Jo mëre zotëri, burri im ka qenë i gjallë, minimumi 1.000 euro i ka shti në shtëpi, derisa më rritën fëmit, ti keme pagu që kaq euro në muj, apo mrenda me njëherë kesh nëse don me ta falë. Sa ta fëmit i ke lënë pa babë, e kështu me radhë. Dhe më në fund, Zoti, më në fund, thot Zoti, atëherë është ma mirë me ja falë, nëse s'ka mundësi me pagu gjizje. S'duhet me vra njerëzit për fe, jo, kurse si, nuk ka dhunë në fe. Prandaj gjitha sundimet bizantine, romake, persiane, të Omerit, Omeri kur ka sundu, edhe Osmanlinjet, ata nuk e kanë sundu Ballkanin për shkak e fesë. Pse jemi kanë këtu natë krishterë dhe hajde tash po ju bëjmë musliman. Jo, ata kanë ardhur me sundu për shkak interesave ekonomike, interesave të uzurpimit. Allah sot Erdoganit i kanë zemra me pa troje tona shqiptare rumeli. Jo mëre zotri, feja la i krahe fiddin. Pse Imam Alia nuk ka marrë pjesë në asnjë luftë në kohën e Omerit e në kohën e Ebu Bekrit, qose o bo lufta. Vetëm, do më thënë edhe pse shokët në kohën e Osmanit besa, pse shokët edhe familjarët e halifës të tretë Osmanit janë kanë milionera, miliardera, sepse kanë shku, kanë bë luftë dhe kanë fitu plaçkat. A Imam Aliu s'ka pas pare për qefin, që do me thënë, për arsyes të kish dasht me shpërnda fen, po ta kish Omeri që ka shku në për ato luftra me qëllimin për me shpërnda fen, me siguri se Imam Aliu i pari kish qenë. Por jo, s'ka qenë interesi i shpërndarjes fesë. Prandaj edhe sot shkoni në Spanje, Endelus,
Nuk ka vetëm arkitekturë muslimane, po nuk ka musliman. Arkitekturë islame, po nuk ka musliman. Spanjollët kanë me fenë e tyre, domethënë vetëm kanë uzurpu vende, kanë qenë interesat për me sundu sikurse turqit. Ajde zoti familjar, po e marë se më kërkoje s'ka kuptim. Iqbal, 12 imamët janë të caktuar nga Allahu. Zoti familjar, Rishkaki, vetëm pak një minutë, të lutëm. Zhurmë ke shumë. Shiko, Iqbal, 12 imamët janë caktuar nga Allahu Gjeleshanu. Profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ta, kur nuk ka fol, Allah i ka thënë Kur'an, ai nuk ka fol kur prej hamendjes, por ka fol illa wahyu juha. Vetëm ka fol nga vahje. Kështu që në hadithet e Sahihul Buhariut e tjerë përmendet që është përmend hadithi i 12 imamve. Gjithashtu në hadithet e shiave bile i përmendin edhe me emër. Por e rëndësishme është që edhe të sunitet, edhe të shiitet përmendet Imam Mehdi me emrin e njëjtë. Kjo është diçka mrekulli se kjo neve na bashkon lëni ato sektet e vogla që janë shiite dhe ato sunite në sekte selefiste, ku ta diun që i thojnë e knena rafidi e tjera, ato vërtet po bëjnë përçarje, Zoti ja fal, por këto hadithet e vërteta që janë, bile e përmend Zoti profeti Muhammed se pas meje do t'i keni 12 imam lider udhëheqës. Prandaj janë përmend nga profeti Muhammed, por edhe e keni te Suja Bekare, mos gabo, kur thotë Ibrahimi a.s. kur i thotë Zoti, edhe në Bibël shkruan te pjesa e parë tregon aty, thotë o Abraham, kape fort për dore Ismailin, do me thënë, se nga ky do të krijoj një komb të madh. E na muslimant e kemi prejardhjen nga Ismaili, ndërkësh krishterët edhe jahudit e kanë prejardhjen nga Isaku. Prandaj përmendet kur thot Ibrahimi, ja Allah, po tha ty të kom zgjedh, i thot Allah Ibrahimi, ty të kom zgjedh edhe pejgamber edhe imam, do me thënë lider shpirtëror. E thot, a do të ketë nga pasardhësit e mi? Po, thot, do të ketë, po jo ata kriminal. Kështu që kur vjen ky hadithi, tregon që Zoti edhe me një ajet tjetër, Zoti thot që nuk do ta la kur vendin pa ndonjë udhëheqës. Prandaj ka pas 12.000 pejgamber, po nuk ka pas me sahife. Prandaj edhe imamët nuk kanë qenë pejgamber, po janë evliaullah dhe janë parashiku nga profeti se kanë me ardhë. Mirë, super, nuk e kam hekune, veç me ditë se unë du me qenë sinqert. Pra, të dashur miq, jemi 132 veta. Në islam, unë nuk mirëm vesh me krishterizëm, as nuk i marë referencat kur kam dyshime. E kom lexu Biblën, mos me rejt, tek e tuk. Versetet që përputhen me Kuranin i kam të shënume kënaqëm kur i lexoj. Po kur të më thotë mu Bibla se vajzat e Lutit a.s. pejgamberit pas kanë hik prej atij vendi dhe gruaja vet se kanë qenë homoseksual atje më shumë dhe gruaja vet gjithashtu pas kanë net me ata homoseksual me njerëzit e lik dhe Zoti i thot o Lut merri bijat e tua dhe largoju prej këtij qyteti dhe Zoti i dënoi me goca vulkan faktikisht. Dhe pastaj në Bibël a dini çka shkruan? Me marrë një adoleshent atë librën, të rishtohet. Thot vajzat e Lutit e dehen babain e tyre me alkohol, me raki, dhe pastaj çdo natë
flejten me babajnë e vetë dhe kështu e shumëzuan prap botën. Kjo është absurditet, kjo është incest familjar. Do me thonë që na pas kemi lindë prej incesit, pra gjyshi toni pas kemi pas motër edhe vlla, që kjo shkru në liber, e më falni, unë nuk e besoj. E di që Kurani, profeti ka thënë që Kurani është përmbledhje e të gjitha librave, po ku ta kemi atë Injilin, atë Tevratin e vërtet. Prandaj nuk marr referenca. Unë në që se ju flasë, unë që kam djeni, është ajo me kufuzume, kërkoj falje, nuk kam djeni për fene krishtere, kam respekt. Prandaj, kemi dy lloj sprova. Sprova e parë edhe po e mbylli, se me të vërtet u bëvan, po më dhimeni se jeni bjajaki. Sprova e parë është sprova prej veprave tona. Dhe normal që kemi mu dënu vetë vajin në këtë botë, është pastrim nga mëkati. Prandaj, na që bëjmë mëkate, bëjmë besa dhe gabime, normal që sprovohemi. Pra, Zoti është kështu, si që thash, si profesori. Një semestër, 6 muaj, ai merr pagën, po vjen aty e fol, por a është e padrejt kur profesori për një pyetje t'i jep A, B, C, 3 përgjigje. Edhe tash, ty profesori po të qetë në sprov, po paraprakisht ta ka tregu, të ka fol 6 muaj ditë në semestër, tash ti provimin, duhet me kalu. Dhe ti, nëse ja qëllon pyetjen e sakt, ti fiton. Ty Zoti nuk të sprovon, sepse je i udhëzuar. Por, atëherë, cila është ajo sprova tjetër, është e caktume në surën Bekare, ajeti 155, mos gaboj, mas aty që thotë wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Dhe mos thoni për ata që kanë vdekur, që kanë janë vra në rrugën e Allahut, ata kanë vdekur. Jo, ata nuk kanë vdekur, ata janë gjallë, por ju këtë nuk e dini. Dhe mas këti ajeti flet, aty thot Zoti do t'i sprovon ata çka i don. Pse ata çka i don? Sepse të ata shehni kapacitet, shehni forcë të mbrëmshme, që ata me i bo shembull në këtë botë, që me mund fjallën e Zotit hynorën me tregu, me shpëndarë në toksore, sepse nuk mundet çdo kush me kuptu fjallën e Allahut. A i thot, ju sprovoj me varfëri, ka pasunia, merr pasunin, s'ka, ki pare për shembull, në luft ke pas pare sa dush, po s'ke pas mill ku me blem. Bosnë 5 vjet ka zgjat lufta, për një thes mill e ka shit golf dyshin në atë kohë, një shoki jon, një familjar që e kemi në Bosnë, për një thes mill e ka shit një golf dyshin në atë kohë. Pra Zoti ju sprovon, ja merr një shpirt prej familjes, ju sprovon me frikë. Je kret mirë, e ke bo familjen, e ke bo ato, këto, po dishka e kini frikë, kuku, qysh kom nja dal, ose ka borgje, ose s'ka siguri, frikë, lufta është frikë, do më thonë s'ke siguri, ja merr një shpirt, çdo familje kur ti ka vdek një antar i familjes, krejt familjarët janë vetëdisu, edhe kanë thonë, shka ku ka vdekja. Ka pas shumë njerëz i ka vdek nona, baba, atëherë janë vetëdisu. Mandej, frigën, ja merr mallin, ja merr qëto 3-4 gjona. Pra, Zoti i sprovon njerëzit çka i don, edhe sprova për njerëzit të cilët nuk e dojnë uzimin, po Zoti nuk i sprovon ata. Ata bile thot atymve,
nuk ja hup hakin e vet, nuk ja hup mundin e tyre. Sikurse milingonat, do më thonë, as edhe një milingonës, Zoti nuk ja hup mundin e tyre. Ato i kapin farat, i fusin nër toke, i sigurojnë ushqimin e vet, nuk ja hup mundin e tyre, i vlerëson, ja rrit begatin. Edhe një ateisti, nëse ai nuk beson Zotin, prap thot Zoti, unë jam i drejt, ai po punon 8 orë, edhe s'po më beson mu, si mas njerëzve, edhe tash unë ato me lanë fukara. Jo, Zotni, ty që po beson Zotin, e që po qohësh në orat 12 e ti nuk po punon që është duhet, e nuk po emancipohesh, nuk po shkollohesh, se ditonia është, ilmi është farz, me ledzu ikre bismi rabbike ledhi khalek, ledzo në emër të Zotit i cili të ka krijuar. Në momentin kur e merr librin me lexu ti e tu bë ibadet, vepër të adhurimi, sepse është urdhni i parë i Zotit, s'ka thonë çu fale namazin, çu qite shamin, çu edhe lexo. Prandaj, nëse ty Zotni nuk të shkon biznisi edhe të dështon biznisi, nuk është problemi, pse ti je besimtar musliman, faleminderit i bë, je besimtar musliman edhe tash ti duhet mu bë pasanik milioner. Po ai tjetri që është ateist, ai po bëhet pasanik, për shembull, Zoti nuk bën pa drejtësi. Por, shikoni çka thot dhe atyre të cilët edhe nuk kanë besuar Zot, edhe që nuk beson Zot, ndoshta një vjet para se me vdek, hop vetëdijsohet edhe thot, ja valla du prej sot me besu në Zot. Se shumë ateista i ka ndodhur diçka me rëndësi dhe prap jam kthy Zotit. E Zoti si ka me i gjyku ata? Ka me gjyku sipas veprave të tyre të mira, që kanë punu vepra të mira, edhe që s'ka zbesu te Zoti, ka punu me drejtësi. Ati ki musliman, ki krishter që beson, që thot unë jam besojnë Zotin, po anena lloj marrina, krime, gjenocide bëjnë, ani po besojnë Zotin. Maj mirë bile është qaj personi që është ateist edhe bën punë të mira, sesa një musliman i cili nuk beson, thot në një farë mënyre besojnë Zotin e bën punë të këqija. Pse në momentin kur ti bën përçarje el fitnetu ashaddu min el qatl, atëherë thot fitnja, përçarja është më e keqe se sa me myt një njerin, e valla njeri që e myt njerin, ai e ka dënimin shumë të rëndë te Zoti Xhelishano. Prandaj sprovat janë dy lloj. Një sprov është nga duart e tona, nga mosdia, mos puna, dembelia, që ka thot pejgamberi, thot, në momentin kur hin fukarallëku në shtëpi, besimi del prej shtëpisë. Mandej thot, dembelia edhe fukarallëku janë motër e vëlla. Prandaj, Zoti e ka bo 70 lloje të ibadeteve. Një prej llojet ibadeteve, adhurimeve, nuk është veç namazi, veç me shku në qabe, veç me marr abdesh, veç me bo zikën, teqe, në xhamia atje këtu, me fal gjumon. Nuk janë vetëm ato ibadete. Ibadete është edhe puna. Vepër adhurimi është puna halal, por ama puna e një ateisti edhe puna e një muslimani që është veç emër musliman dhe e ka përzi me haramin, a dini që ka thot Zoti në Kur'an, thot puna e tyre është shumë e begatshme kur e sheh, shumë e madhe, shumë punë të mëdhaja kanë bërë dhe thot janë sikur se valet e detit, kur t'i sheh larg edhe kur fillojnë me ato batica me ardh të bregdeti. Dhe thot puna e pabesimtarve që nuk mbështeten te Zoti, që e lën adhurimin anash, është njësoj sikur se ato valë të deti që janë shumë të mëdhaja, e kur t'i sheh frigohesh edhe hikesh, po kur t'vinë në bregdet, ato bëhen shkum.
dhe shkrihen në rër, në zall. Ndërkaq puna e besimtarit është sikurse pasuria, perlat e shtrejta, të bukura që gjenden në fund të detit. Pra, dhe ato trashëgohen gjenerat pas gjenerate. A keni pa ndonjëherë edhe dalin bregdet ato guacat e mrenda në guac është ato perlat e shtrejta. Apo vetëm e Zotit që shë ka kriju detin, vetëm me peshqi, se na tutemi u ka shumëzu numri në boti njerëzve. Ndërka që Zoti e ka kriju detin, qaq pasuni ka dhënë, sa që vetëm me peshqi mundën me majt gjallë krejt dynjan, mos me pas as uri, as vdekje, as untësi e tjera. Inspektor, ani bre, qashtu, qysh po thu ti? Shia Sunni s'ka, veç ka musliman. Ai që ka thot Sunni, Shia, ai as musliman nuk është. Sunni, Shia janë vetëm shkolla, janë doktrina. Ky thot me prej gishtin del gjaku, ky thot jo me prej gishtin, nëse del gjaku nuk prishet abdesi, ky thot prishet, ky anena, ky knena, ato janë detaje që hiç na interesojnë. Me rëndësi është që na jemi ummeti musliman, jemi kombi musliman dhe i kemi identiteti jon i muslimanëve është Kurani i njëjtë, gjuha arabe, namazi i njëjtë, shahadeti i njëjtë, qabja e njëjtë, edebi, tërbija, edukata e muslimanit që na kemi edhe musliman që nuk janë okej, po në çdo mal ka derr, në çdo fush ka ferr. Prandaj është e kohë që dëshironi me i përqa, se boll na kanë përqa Sunni Shia, tash po shihet lufta që ku po bëhen atje, dhe me atë flamurin kaltër e bardhë, po shihet kush janë me Zotin, po shihet kush janë me djallin, po shihet kush po i ndihmon djallit edhe kush po i ndihmon Zotit edhe Ehlibetit. Hajde, Viski, hajde të një blok, shko te nëna jote që atë punë krye. Wallahi billahi nuk jam të rrejt, wallahi billahi, inspektor, qoftë mallkimi i Zotit që unë po bëj takije. Nëse unë po bëj takije, nëse po foli diçka fsheft. Qoftë mallkimi i Zotit për mu, sante. Jo, kujdes se po të gjenë ty mallkimi. Mos paragjyko se ju, tipat e juj i merrnin qaf muslimat. Po bëhuni të vetëdijshëm që diçka që ka është rren, duhet me dëshmu qoftë edhe kundër vetës, ajet kuranore keni.